Ju bëj thirrje ju që jeni patronazhista të protestës. Gjithë e dim që ka ca të infiltruar të mrena që i ka hedh dikush si Salt Bae me krip, një këto, një këto, një këto, një këto. Ka ca nga ju që jeni dakord, e jeni me shpirt kundër nesh, e jeni budallej nga trota kokës, nuk po ju flas atyre. Po i flas atyre që janë fut për lek. Dikush që ka nevojë për lek, prandaj po e bën këtë gjë, domethënë, por thellë në shpirt është me ne, edhe nuk është dakord me veten që po e bën këtë gjë, thjesht ka nevojë për lek. Mund të na ndihmosh, mund të bësh punën tënde, domethënë, mund të vesh i çorap në kokë, ku dëgjoni mask papate, e kupton? Bëj i video ose vej kapele, domethënë, vej i kapele shumë të madhe, muloje fytyrën, foli kamerës kështu. Me mur mrapa, domethënë, sigurohu që mos ta kuptoj kush je fare, domethënë, bëj i video me voice changer, fol me zë letrar, mos fol me dialekt, mos ta kuptoj kush je, domethënë, edhe thjesht thuj çat kanë kërku që ta marrim vesh edhe çat kanë kërku, domethënë ngatëruhemi si ta menaxhojmë situatën. Mund të të kenë kërku me brohorit më tepër ose me ndalu brohoritjet, me fol mikrofon, mos me lon tjerët me fol mikrofon. Bëjeni punën tuaj, e kupton? Nëse doni, na ndihmoni. Nëse shihni video të tilla, respekt të gjithëve, futeni një repost gjithë, si ju shpërndajmë gjithëve. Hajde shihni në protestë.